Lulzim Basha ka dështuar në çdo aspekt të punës së tij, qoftë me projektet e mëdha që do të transformonin sipas tij kryeqytetin, qoftë me projektet e vogla dhe më modeste që kanë të bëjnë me jetën e përditshme të qytetarëve të Tiranës. Premtoi se do të eliminonte mësimin me dy turne nëpër shkolla dhe se fëmijët nuk do të ishin në klasa më shumë se 30 veta. Asnjë nga këto premtime nuk është mbajtur. Por çfarë ka bërë realisht Luli? Për vitin 2013, plani i Lulit parashikon të ndërtim dhe rekonstruksion të plot 19 shkollave me një fatur financiare për 16 milion e 600 mijë dolarësh. Vujë në dispozicion të këti projekti për vitin 2013, vetëm 890 mijë dolar, për të cilave arritit të realizon të vetëm 285 mijë dolar investime. Pra arritit të realizon të vetëm 1.7% të investimit. Me këto ritme, Lulzim Bashës do të duhet të rrinte dhe 20 mandate si kryetar bashkie e Tiranës për të përfunduar premtimet që kishte dhënë në 2011-ën. Lulzim Basha e ka bërë refren për dështimin e tij. Më ka penguar qeveria duke mos më dhënë fondet e nevojshme. E vërteta në fakt të shkret ndryshe. Lulzim Basha vetëm në vitin 2013 nuk arriti të mblidhte 40 milion dollarë me të cilat do të kishte mundësuar përfundimin e projekteve të mëdha dhe të vogla të tij dhe fëmijët të mos studionin me dy turne dhe mos ishin në klasa me më shumë se 30 veta. Sot, qytetarët e Tiranës e kanë shumë të qartë dhe e dinë që Lulzim Basha ka dështuar në aspektet e mëdha, po dhe në aspektet e vogla, në ato që do të transformonin qytetin, apo do të përmirësonin jetën e qytetarëve shqiptar. Prandaj, me 21 qershor, qytetarët e Tiranës do të votojnë për drejtimin e dur për të jetuar më mirë. Faleminderit.